Në fakt, e para është që jam i lumtur që jemi në short për play-offin e Kupës Botës. Nuk prisja që do kishte në dhuratë, këtu janë të gjithë ekipet të forta, në bazën e dytë kundërshtarët që e mundshëm për mua ishin gjithë të fortë. Polonia është një skuadër që në fakt kemi luajtur në 2-3 vitet e fundit, gjithsesi shumë e fortë me një nga yjet e futbollit evropian, por ne do të tentojmë shanset tona. Duhet përqendrohemi maksimalisht tek Polonia, të shpresojmë për ta kaluar. Që unë nuk kam pas asnjë lloj dëshire në fakt para se të vinim se kë nga katër kundërshtarët e vazës dytë do të doja në grup. Në fakt, ashtu si që erdhën punët, short nuk do më pëlqente vaza e parë, që ishte një ndeshje në Wales, dhe e dyta kundër një kundërshtarit mundshëm si Italia. Të tjerët më duken gjithë shumë të fortë. Ne në letër nuk jemi skuadra favorite për ta kaluar këtë play-off, por gjithsesi do bëjmë maksimumin. Futbolli nuk është matematik, është lojë që ka shumë të papritura, ka emocione dhe unë shpresoj shumë që ne t'i dhurojmë sportdashësve tanë emocionet pozitive.